Berati është në lesa e radhës e forumin rinor të Partisë Demokratike, ku ka prezentuar projektin për kampionatin e futbolit që pritet të organizohet këtë verë me antar të rinj nga e gjithë vendi. Sa më shumë aktivitete sportive për një jetë shëndetshme, ka qenë motoja e këtij organizimi, detajet e të cilit i ka bërë të ditur nën kryetarja e forumit të Partisë Demokratike Greta Koçi. Por fillimisht, ajo ka kërkuar të pranishme të mbajë një minutë heshtje në nderim të viktimave të aksidentit të Imarës. Shprehim shumë më të thella, më të sinqerta gjithë familjarëve të viktimave tragjedisë së Imarës, ne shprehim respekti për paqes të në të takim të marrë në një të shumë në ndera dhe respekti. Ne jemi mbyllur një fushat të gjërë të ngarsimesh, një tur i sukseshëm për të ngarsime, tashmë në këtë sezon veror, ne startojmë një fazë aktuese. Aktivitete sportive, ne sapëm kampionatin e futbollit dhe konkretisht jemi ndërtuar në grupin C. Të rinjt e digës e Beratit bëjnë pjesë në grupin C të këtij kampionati dhe do të ndeshen me grupet e Kavajës, Kuçovës dhe Skraparit. Ndeshjet e futbollit do të zhvillohen një brenda qytetit dhe një ndeshje kthimi mes ekipeve.